Skënder Brataj duket se ai është rifutur përsëri sportit të tenderave, pas një pauze të shkurtër nga denoncimet publike ndaj tenderave të mëparshëm, si duket jetesa është bërë më e vështirë për shkak të rritjes së çmimeve dhe ka vendosur të kullufis disa miliona edhe për vete. Për këtë natyrisht duhen përdorur tenderat. Kështu rezulton se qendra kombëtare urgjencës mjekësore drejtuar nga Skënder Brataj ka organizuar një tender që mban numrin e referencës RF 40 382 08 31 2022 dhe ka si objekt blerje set urgjence. Fondi limiti i kësaj procedure është 13.120.500 lekë të reja pa TVSH ose rreth 157 milion lekë të vjetra me TVSH. Duke shpletuar dokumentat e kësaj procedure, prokurimi vjen re të paktën dy episode që ngjallin dyshime për parregullsi. Së pari në tender nuk ka marrë pjesë asnjë firmë tjetër përveç asaj që është shpallur fituese. Bëhet fjalë për kompaninë Gen Alp Pharma në pronësi të Albano Bego dhe Marenglen Koçia. Kjo e fundit, duke qenë edhe vetmja pjesëmarrëse, e ka patur mjaft të lehtë për të fituar. Ajo ka ofruar shifrën prej 12.990.000 lekë të reja pa TVSH ose rreth 125 milion lekë të vjetra me TVSH. Nëse krahasojmë këtë shifër me fondin limit të tenderit, ndodh çudia. Rezulton se vlera fituese është sa 99% e tij. Me pak fjalë, firma fituese jo vetëm që ka marrë pjesë e vetme pa konkurrencë, por ka ofruar gati të njëjtën shifër me fondin limit. Të dyja këto episode rrisin dyshimet se kemi të bëjmë me një fitues të paracaktuar. Si mendoni ju, zoti Brataj?